إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مدفرتي تجيث لفدرين متتقين الله سبحانه وتعالى أتى لفدرين دين ذا فالي ذاتن بريتي كركين إكركين بريتي الله ذا كيشا فتا وتونا ذا بون وتونا أتى شوزون الله نكا پوشتا هم درس أتى شايا هم بي نكا پوشتا وزوي دشمي سنكا تابلوار تيتر متدري përveç Allahut vetëm pa orta, pa ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i ti. O ju të cilët keni besuar, friksojeni Allahut me një frikë të vërtet dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Robër të Allahut, dijeni se historia Jusufit alaihi salam është një prej rrëfimeve më të bukura dhe më të mrekullueshme të përmendura në Kur'an. Një tregim që vetë Allahu subhanahu wa ta'ala e përshkroi atë si tregimin më të bukur në librin e tij, duke thënë: "Nahnu naqussu 'alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin." Ne të rrëfejmë ty tregimin më të bukur nëpërmjet shpalljes së këtij Kurani që të shpallëm ty, edhe pse më parë ti ishe prej atyre që nuk dinin. Jusufi a.s. ishte një djalë i ri, i biri profetit Jakub a.s. Një natë a i pa një ëndër të veçantë dhe shkoi t'ia tregonte t'jatit. Kështu Allahu i lartësuar në lidhje me këtë thotë: "Idh qala Jusufu li abihi ya abati inni ra'aytu 11 kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin." Përkujto kur Jusufi i tha tatit vetë: "O babaj, unë kam parë 11 yje, edhe djelin edhe hënën i kam parë ato të përullur në seçte ndaj meje." Imam Ibn Kathir Allah më shërof në komentime e këtij ajeti thekson se ëndra Jusufit a.s. ishte një tregues profetik se ai do të arrinte një pozitë të lartë dhe se yje, djeli dhe hëna simbolizojnë familjen e tij, e cila do të respektonte dhe do të nderonte atë në të ardhmen. Jakubi a.s. duke qenë se ishte profet, e kuptoi se kjo ëndër mbarte një paralajmërim nga Zoti për të ardhmen e Jusufit a.s. Ndaj ai e porositi djalin e tij që të mos ia tregonte të ëndër vëllezërve të tij, kjo për shkak se ai e dinte zilin që ata kishin ndaj Jusufit a.s. Prandaj ai i tha ati: "Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka 'ala ikhwatika fayakidu laka kayda inna shaytana lil insani aduwwun mubin." Ai Yaqubi alayhis salam tha: "O birim, mos ja tregon ndërm tënde vëllezërve të tu, pasi në të kundërt do të kurdisi ndonjë dredhi kundër teje, vërtet shejtani është armik i hapur për njeriu." Kështu për shkak të dashurisë që Jakubi a.s. kishte për Jusufin a.s., vëllezërit e tij ndjenin zili dhe menduan ta largonin Jusufin a.s. Ndaj ata planifikuan një dredhi dhe kërkuan leje nga jati që ta merrin Jusufin me vete për të luajtur. Kështu ata thanë: "Ja Abana, ma laka la ta'manna 'ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Arsilhu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun." O baba im, pse nuk ke siguri tek ne për Jusufin, duke qenë se me të vërtet ne dëshirojmë të mirën për të? Lëra të nesër të shkoj me ne që të kënaqet dhe të luaj, dhe ne me të vërtet do ta ruajmë atë. E në momentin kur Jakubi pra alayhis salam u dha lejen atyre, ata pasi u larguan pak nga babai i tyre, pra deri në atë masë që nuk i shikon dhe dot ata, ata filluan të godisnin atë dhe gati sa nuk e vdiqen. Mirë po ndërhyri njëri prej tyre dhe u tha se ju më keni dhënë fjalën se ne do ta hedhim në pus dhe jo do ta vrasim.
Kështu ata e hodhën në pusë atë dhe e lanë atje vetëm. Atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala i shpalli Jusufit alayhi salam se një ditë do të vinte koha kur ai do të përballej me vëllezërit dhe do të njoftonte ata për atë që ata kishin bërë dhe ata nuk do ta kuptonin një gjë tjetër dhe as nuk do ta njihnin atë. Prandaj Allahu i lartësuar thotë: فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا أَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. E kur ata ikën bashkë me të dhe vendosën që ta hedhin, ne i shpallëm ati, pra Jusufit a.s., me të vërtetë do t'u atërgosh atyre dhe të punë të tyre, e ata nuk do të t'njohin. Kështu pas një kohë, një karvan që kalon të pranë pusit e gjeti Jusufin Alejus a.s. Ndërkohë që Jehudha, vla i ti, po vinte që ti silë të ushqim ati. Mirë po kur pasë Jusufi a.s. ndodhej me karvanin, a i lajmëroj vlezër të tjerë me një herë dhe me një herë ata erdhe. Madje pretenduan se Jusufi a.s. është sklavi tyre dhe se a i është i pabindur. Në këtë mënyrë ata jashitën Jusufin a.s. atyre për një vlerë shumë të pakët, kurse ata më pas e shitën atë si sklav në Egjipt. Kështu ai u ble nga një zyrtar i lartë, ministri i financave, i njohur si Azizi i Egjiptit. Kështu Allahu i lartësuar tregon dhe thot në lidhje me këtë: "Wa qala lan ishtarahu min Misr li imra'atihi akrimi mathwa, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada." Ai që e bleu nga Egjipti i tha gruas vet: "Nderoje dhe trajtoje mirë, ndoshta do të na sjell dobi ose do ta marrim për të birë të birësuar." Në këtë mënyrë Allahu i lartësuar e ngriti atë në pozitë të lartë dhe e bëri të pëlqyer tek njerëzit. Madje kishte dhënë atij një bukuri shumë të madhe dhe të jashtëzakonshme. Mirë po kur Jusufi alayhis salam arriti moshën madhore, përballë bukurisë së tij, gruaja e ministrit e sprovon atë duke tentuar të afrojë Jusufin alayhis salam për të bërë moralitet. Por Jusufi a.s. i shmandet këti gjynahu të madhë, dhe kjo është një provë pastërtisë të ti dhe e devotshmërisë të ti ndaj Allahu të lartësuar. Ndaj Allahu i patmeta kur të regon për këtë ngjarje thot: "Wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun." Thot ajo në shtëpinë së cilës ishte ai, e ftoi atë që të afrohej pranë saj, i kishte mbyllur fort dyert dhe i tha: "Eja." Ai i tha: "Allahu më ruaj. Vërtet ai është Zoti im që më ka begatuar me vend qëndrim të mirë. Më të vërtet ai nuk i shpëton të padrejtë." Ibn Qayyim al-Jauziyja Allahu mëshiroj e komenton këtë ajet duke theksuar se Jusufi alayhis salam refuzoi për shkak të frikës dhe dashurisë për Allahun e lartësuar, duke dëshmuar kështu moralin dhe dëshmërinë e tij. Pas ngjarjes me gruan e ministrit, Jusufi alayhis salam, për shkak të dëshmërisë së tij, përfundoi në burg për të ruajtur nderin e tij. Dhe në burg ai u bë i njohur për dijen dhe urtësinë e tij. Si dhe shpjegoi ëndrat e dy shokëve të burgut, duke fituar respektin e të gjithë atyre që rrethonin. Kështu Allahu i lartësuar të regon dhe thot: "Wa dakhala ma'ahu sijn fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayru min nabbina bi ta'wilik inna naraka min al-muhsinin." Dhe bashkë me të hyrën në burg dy djalmosha. Njëri nga ata tha: "Un kam parë në ëndër sikur po shtrydh verë." Tjetri tha: "Un kam parë sikur po mbajam buk mbi kokën time dhe prej saj po hanin zogjt." Pra përmes shpjegimit të ëndrave Jusufi a.s. gjeti rastin që t'i thrasje ta për të adhurimi Allahut dhe në braktisje në gjdo adhurimi tjetër përveç ti, si dhe t'ju tregoj atyre se gjdo një uri dhe aftësi që t'ishtë aji për të shpjeguar ëndra vinte vetëm nga Allahu i lartësuar. Kështu ai tha: "Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun."
واتبعت ملة آباء إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون ثوت مدفتير أنا كم براتيسر فين بوبولي چنو بسين اللهم ذا شندا يتو سبوتا ستيتر يان مهوس أنا كم ديكور فين بابا لارغت مين إبراهيم إسحاق ذا يعقوب نيفا نقنا تكون شتي بم شوك الله تزجن أبرين كاش نا ميرسي الله ندا ينش دا ندا نيرزا مي با شوميزا نيرزا نوك فالندرين Oju dy shokët e mi të burgut, val a më të mirë janë shumë të adhuruar të ndryshëm, apo Allahu i vetëm i plot fuqishëm. Ato që ju i adhuroni përveç ti, nuk janë gjë tjetër vetëm se emrat cilat i keni emërtuar ju dhe babalarë tuaj. Allahu nuk ka zbritur ndonjë argument për to. Më të vërtet, gjykimi i takon vetëm se Allahu, a i ka urdhëruar që të mos adhuroni as gjë tjetër përveç ti. Kjo është feja e drejtë, mirë po shumica e njerëzve nuk dinë. Pra Jusufi a.s. u shpjegoi atyre besimin e vërtet që është adhurimi Allahut vetëm për Tij, kurse adhurimi çdo gjëje tjetër është i kotë dhe se nuk ka asnjë lloj argumenti për të. Më pas, ai u shpjegoi atyre ëndrat që ata kishin parë. Kështu njëri prej tyre i tha se ëndra e tij kishte shpjegimin se ai do të dilte nga burku dhe do t'i shërbente pije mbretë. Kurse tjetëri dhe tha se ëndra e tij kishte shpjegimin se ai do të dënohej me varje dhe se zojt do të hanin kokën e tij. Dhe pikërisht ashtu ndodhi, sikurse njoftoi Jusufi alayhis salam. Pas disa vitesh më vonë, mbreti i Egjiptit pa një ëndër të pazakont dhe kërkoi dikën që mund t'ia shpjegonte atë. Kështu i shoku Jusufit alayhis salam në burg kujtohet për të dhe i sugjeron mbretit që Jusufi a.s. është i vetmi që mund t'ja shpjegojë ëndrën e tij. Dhe vërtet ashtu ndodhi, Jusufi a.s. shpjegoi ëndrën e mbretit në mënyrë përsosur, ku i tregoi se vendi do të përballej me disa vite mirësie dhe bollëku, dhe pastaj me disa vite thatësire dhe urie. Dhe në këtë gjë doli në pavlera dituria dhe urtësia e tij. Madje përveç kësaj, Gruaja e Azizit dëshmoi për dëshmërinë e tij dhe se ai ishte i pafajshëm në lidhje me atë për çfarë ata e kishin burgosur. Kështu ai fitoi një pozitë tepër të lartë tek mbreti dhe tek mbar njerëzit e tjerë. Madje ai u bë përgjegjës i depove të shtetit. Ndaj Allahu i lartësuar në lidhje me këtë gjë thotë: "Wa qala al-maliku tuni bi astakhlisu li nafsi." فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين dhe mbreti tha ma sillni atë që ta veçoj për veten time e kur mbreti i fol Jusufi tha me të vërtetë tek ne sot ke pozitë dhe je shumë i besueshëm më vonë Allahu i lartësuar bën që vëllezërit e Jusufit të shkojnë në Egjipt për të kërkuar ushqim dhe ndihmë për shkak të thatësirës dhe të urisë së madhe që kishte kapluar vendin, ashtu si kur se njoftoj Jusufi a.s. Kështu Jusufi a.s. i pranon ata dhe pas disa ngjarjeve të tjera në fund u tregon atyre se ai është vetë Jusufi a.s. vëllai i tyre që ata i kishin shitur për skllav shumë vite më parë. Kështu Allahu i lartësuar duke treguar për ta thotë, قالوا أإنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين أتخان أما تفرتيت تي يوسفي أي فأون يم يوسفي كل سكيرش بالله دا مثلا بن يميني فرتيت الله نتا بذاتوار نيفة ما تفرتيت Kush i frikësohet Allahut dhe bëndurim, Allahu nuk e humb shpërblimin e bamirësve.
ndërsa ata thanë të Allahi lëkët e thërëk Allahu alina wa in kunna le khatëin pasha Allahu në të vërtet Allahu të ka zjedhur dhe të ka vlerësuar mbi ne e vërtet ne ishim gabimtarë kursa i thot la të thriba alikumul jaum jagëfirullahu lëkum wa hua abhamur rahimin sot nuk ka qërtim për ju Allahu ju fal juve e aja është më i mëshirshmi i mëshiruazve Më pas Jusufi a.s. u thot vëllezërve të ti që të marrin familjet e tyre bashkë me prindërit dhe të vinë që të gjithë në Egjipt. E kur ata vinë në Egjipt, a i takohet dhe çmallet me prindërit e ti, pas një takimi kaq të gjatë shumë vjeçar dhe pastaj që të gjithë ata i bëjnë seçta ati në shenjë respekti, për shkak se në atë kohë seçtja në shenjë respekti lejohe. Atëhera i thot, Ja abati, hadha ta'wilu rujaja min qabl, qad ja'alaha rabbi haqqa. Thot, o baba im, kjo është shpjegimi e ëndrrësime më parë, tash me Zoti im e ka bërë atë të vërtetë. Pra ëndra që ai kishte parë kur ishte i vogël, që i bënë sejtë dielli, hëna dhe yjet, janë për qëllim prindërit dhe vëllezërit e tij që i përulën në shenjë respekti dhe pozita e lartë në cilën Allahu i lartësuar e ka ngritur atë. Kjo ishte shkurtimisht vëllezër të nderuar historia e Jusufit alayhis salam, e cila është një histori e mbushur plot mësime dhe dobi, ku disa dobi të saj do t'i përmendim në hutbën e dytë inshallah. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه ومن اتبع هداه أما بعد روبرت الله شيخ عبد الرحمن السعدي الله مشرف نكومنتي من تيت القرآن نزير شو مسيمة دو بيتر نسيش ما دا هستوريا يوسف عليه السلام يادي سابري كورة أبارا دورين من البربالي من الفشترسيمة شيخ سعدي رحمه الله ثوب Se historia e Jusufit është një shembull i shkëlqyer i durimit të palëkundur përballë padrejësive. Jusufi alayhis salam përballoi tradhtin e vëllezërve të tij, burgun e padrejtë dhe sfidat që i dolën përpara, pa u ankuar dhe pa humbur shpresën në Allahun e lartësuar. Sheh Sadi po ashtu, Allah më shëroi vërën se ky durim është një cilësi që i forcon besimtarët dhe i afron ata më shumë tek Zoti i tyre. Dobia e dytë është fuqia e faljes dhe e bujarisë. Një prej dobive të mëdha të tregimit të Jusufit alayhis salam është falja dhe bujaria e tij ndaj vëllezërve të tij, të cilët e kishin tradhtuar atë. Shejsadi Allahu mëshiroft thekson se Jusufi alayhis salam nuk kërkoi hakmarrje, edhe pse kishte fuqinë që ta bënte atë. Kjo sjellje tregon vlerën e lartë të faljes në Islam. Dhe nxit besimtarët të kenë një zemër të pastër ndaj të tjerëve, duke i lënë çështjet e drejtësisë në duart e Allahut të lartësuar. E treta, drejtësia dhe ndershmëria në pozita drejtuese. Kur Jusufi alayhis salam arriti pozitën e lartë në Egjipt, ai veproi me drejtësi dhe përgjegjësi të madhe. Shejsadi Allahu mëshiroft thekson se një prej mësimeve kryesore të historisë është se kur një besimtar vendoset në një pozicion udhëheqës, duhet veproj me ndershmëri dhe përgjegjësi për të mirën e të gjithë njerëzve. Drejtësia dhe transparenca e Jusufit alayhis salam janë një model për gjithë ata që janë në pozita pushtetit. E katërta, rëndësia e devotshmërisë dhe e shmangjes së gjunaheve. Shejsadi Allah më shëroi përmend sprovën e Jusufit alayhis salam me gruan e Azizit, duke treguar se devotshmëria dhe frika ndaj Allahut të lartësuar ishin arsye kryesore që Jusufi alayhis salam i shmangut tundimet dhe i rezistoi mëkatet. Ai thotë se kjo histori tregon se Allahu i lartësuar i ndihmon dhe i ruan ata që qëndrojnë të përkushtuar dhe me devotshmëri ndaj tij, edhe në situata të vështira. E pesta, mbështetja tek Allahu i lartësuar dhe besimi në përfundimin e mirë. Jusufi alayhis salam gjatë gjithë jetës së tij nuk e humbi kurrë shpresën tek Zoti i tij, edhe në burg apo në pus.
Shejkh Sadi Allah më shërof thekson se besimtarët duhet kenë gjithmonë një besim të pale kundur, se Allahu do t'i shpërblej për durimin dhe do të sjell një përfundim të mirë për ta, duke ndjekur shembullin e Jusufit a.s. Dhe dobia e fundit, vlera e dijes dhe rëndësia e përdorimit të saj për të mirën e njerëzve. Shejkh Sadi Allahu më shërof përmend se Allahu i lartësuar e mësoj Jusufin a.s. të shpjegon të ëndrat dhe i dhaj në urit veçanta. A i e përdori këtë dije për të ndihmuar Egjiptin të përballon të krizën dhe urin. Shejkh Sadi Allahu më shërof po ashtu nxjerr mësimin se dietari duhet ta përdor dijen e tij për të mirën e shoqërisë dhe për të përmirësuar gjendjen e njerëzve. Këto mësime nga Shejkh Abdulrahman Sadi Allahu më shërof theksojnë se historia e Jusufit a.s. është një udhërrëfyes i rëndësishëm për besimtarët që kërkojnë të arrijnë devotshmërinë, drejtësinë dhe përkushtimin në rrugën e Allahut të lartësuar. I lutëm Allahut të lartësuar që të na bëjë dobi me këtë histori të bukur që na ka treguar në librin e tij dhe të na jap sukses të ndjekim shembullin e pejgamberëve të tij. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikru Allaha akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.